Kampionati i kategorisë superiore nuk do të ketë ndeshje këtë fundjavë për shkak të takimit të kombëtarëve shqiptare, si rrjedhoi kjo periudhë pauze, po shfrytëzohet nga të gjitha ekipet për rritjen e parametrave fizik të futbollistëve apo dhe rikuperimin e atyre që janë dëmtuar. E njëjta gjë po ndodh tek Vllaznia, që për ditën e martë stafi teknik i saj është duke aplikuar një shërbim nga dy seanca në ditë dhe futbollistët po marrin ngarkesat e dhura fizike duke shpresuar që do të kapin formën e duhur, siç është bërë ditur tashmë. Disa nga lojtarët e ardhur ditët e fundit të mercatos nuk janë në parametrat e duhur fizik dhe me to po punohet në mënyrën e duhur që të kapin ritmin e futbollistëve të tjerë. Por përveç shërbimeve intensive, klubi Shkodran ka menduar dhe për organizimin e një ndeshje miqësore dhe për këtë arsye është rënë dakord të luhet në Veleçiku të Koplikut. Ky takim do të zhvillohet ditën e shtunë në orën 17:00 në kompleksin sportiv Zmiani, miqësorja pa diskutim që do i shërbejnë dy ekipeve për testuar veten në praktikën e ndeshjeve të rradhës. Por ndërkohë klubi Shkodran ka bërë të ditur se ka huazuar futbollistin Brendon Smiley tek ekipi i Shënkollit. Ardha së fundmi e futbollistit kombëtar ugandez Godrej ja ka ngushtuar dhe më shumë aftësi të aktivizimit këtij 20-vjeçari që ka parë më të arsyeshme të huazojë një ekip tjetër ku mund të marrë më shumë minuta dhe kjo padyshim që do ndihmojë të ardhmen.